përshëndetje. Realisht gjendemi në hapësirat e kompanisë Prosan Qeramika me Selinë Gjakovë. Kompania jonë mirët me pjesën e shitjeve të qeramikës dhe sanitarisë për banjo. Kompania jonë realisht gjendet në qytetin e Gjakovës diku që 19 vite, edhe pse kemi operuar në mënyra të ndryshme më herët para kësaj kohe. Por për më gjithsesi, hajdeni me mua dhe i tregoj gjëra. Hajde. Po më lart. Realisht që është tregova dhe ma herët, kompania jonë mirët me pje me shqitjen e qeramikës dhe sanitarisë për banjo. Për posa asaj, që imi mësumi po atë gjdo showroom pjesën e shqitjeve. Pak më ndryshë se tjertë, ne kemi pjesën e projektimit. Okay. Që tash me kuon mujme të spjegu që është funksionon. Po që të pjesa, kujem nga për moment? Po, momentalisht për shamë dhe imi pjesën e në katën e parë, showroomi ka diku 1500 metra katërorë. Okay. Ku jenë ekspozitura pjesës qeramikës dhe sanitarisë në brenda një bani që ti momentalisht për shembull e shef, s'po thëmi 100%, veç një 70% e shef pjesën e përfundimit banjës. Të ekspozuar. Fix. Komplet. Po tash për shembull, deri tash kemi pas shumë problem pjesën e shitjes veç me ekspoziturë, edhe kemi avancuar në pjesën e arkitekturës që klienti ti duhet veç me pas përmasat e banjos, na bjen neve të sakta, na punem në përmasa 3D. Edhe për pos, ka një halë të fix, për pas që shë për shamull banjën 3D, e zgjedh plakën 2-3 opcione, e bardha me të zezën, e bardha me të kuqen, ose ku ta dionë, po fix. Mandeje shë banjën të kompletu në tuto kompletë, komplete shë. E shojmë edhe në zyrën e arkitekturës e shenë saksi është delë përfëndimi asaj, po ka dhe shumë rrisit tjera përveç kësaj. Që ta shqipim katën e dytë nërkë dhe shef saksi është ka mujnë e vona. Hajde. Tu jemi në apsirën në katën e dytë showroomit. Është e njëti për shembull sikur në katën e parë, po kuptoj që modelet janë të ndryshme. Tregova edhe më herët pjesën e ekspoziturës. Ka shumë zgjidhje. Përpas zgjidhjes që ne ofrojmë, zgjidhjet janë të lëvizshme. Çfarë do të thonë që janë të lëvizshme? Dëgjom. Pjesa e po foli sandave që janë që mujmë lëviz brenda banjës, që klienti deri tash e ka pas problem a nxen dollapin ose ku ta duan a nxen tushkabinën ose se pllakat nuk është që muj me riprodhu. Okay. Te pjesa riprodhimit që përmenda si koncept, na riprodhojmë pjesën e dollapit për banjo edhe xhamit të tushkabinës. Okay. Sa i përket riprodhimit, kemi kështu. Vazhdojmë te një dollap të mbeki. Po, që për shembull të që kjo përmorëm ke ma ofër, të pash? Kështu, ideja riprodhimit është kështu të na, funksionën. Që realisht jo shumë kompani tjerë në tregën e Kosovës, nuk e din ma gjerë, që mënyrë me ta këtë mundësi. Do mënë klienti i ka të gjitha mundësi, që veç mi pas një projekt andrave, që neve na tregon, edhe na realizojmë 99%. Së përmoj me thonë 100%, veç 99% e ka të projektu me. Dëgjom, pjesën e dollapi që thash riprodhimit, na kemi të ekspozune për shamu në showroom me dimenzion 1 metër. Edhe është të ekspozune me ngjyrën e bardhë dhe ngjyrën e kafe. Diku tjetër e vlen 1 metër edhe nuk ta vërë të rishim. Në për çdo showroom tjetër, unë e mas pari, se ti ku ki bleni një dollap për banjo, e ki pas të ekspozune 1 metër edhe ki thonë që ambjen asë mbjen, qëta është i vetëmi. Kurse të na kemi mundësin më të mirë të mundësh me kështu. Nëse dullapin e shetë na 1 metrësh, ti vendën e ki 80, 85, 86, me decimalit më të voglat mundëshme, na përveç që e provojmë, na punojmë edhe në 3D. Për posë që ndryshohet dimenzionin, ndryshohet edhe ngjyra, ndryshohet komplet koncepti, që për shambull dikush jo s'pedu këtë ansoren, pëdu komplet pasyre, ose s'pedu pasyren heq, nuk më pëlqen lavamani, du me ndryshu lavamanin, du me ndryshu ngjyrën, veç me s'pa dosh me blej heq. Apo kupton? Në pjesën e kësaj, 100%. Dhe mund pjesën e dolapove për banjo, e kemi tona hapsinat e mundshme,
që prodhohet, për shembull, që shtregova edhe dimensioni, edhe ngjyra, koncepti i dollapit ndryshohet pasqyra me LED ose pa LED. Përpos sa asaj, na prodhojmë edhe pjesën e pasqyrës vetëm. Për bje shumë rëndë me thonë prodhojmë, po kemi bashkëpunëtor nga brendet turke, që prodhojnë fabrikat ekstra veç për neve. Jemi distributor të fabrikës në turke atje, që realisht ne bëjmë porosinat atje. Por e mira këse punë është që porosia nuk vënohet më tepër se 10 ditë. 7 deri në 10 ditë maksimum. Domthonë ai klienti përderisa e kryen pllakat 4-5 ditë e pret edhe dollapin, edhe bëhet mirë më të mirë më shumë. Por pas asaj e mira ajo në këse punë është që shumicën e produkteve, po foli për 90% produkteve, janë pak më unike, më i më thonë, që nuk ishet asnjë shkrom tjetër. Çka e bën më unike? Po bën më unike se produkte që na importojmë prej brendeve europiane, nuk i kanë shërum me tjera. Domthonë jemi si brendi mbrojtër sa i përket po foli pjesën e sanitarisë, mandet pllakave. Pllakave mundet mi pasur kur koncepti kësaj të bardhës, është koncepti i bardh me nishar, po ku ta di unë e shep prafërsisht. Apo kupton? Po jo njëjtë, asnjëherë njëjtë. Domthon produktet që shëtet na, 99% produkteve që kemi këtu nuk ishet njëjta. Një prodhues. Ose me të njëjtë, se çdo, se për shembull çdo pllak e ka emrin e vet. Me kit emër nuk është asnjë shërbim tjetër. Alberton. Po. Toaletën nuk e vënë çdo ditë. Duhet me pasë të kvalitet. Po, Milat, dhe gjë, është pytje fix që shumica klientave e bojnë të na. Përveç të tregova që na e prodhojmë, do më në redizajnojmë që klienti edhe nëjë model që nuk e shetë të na, mi pasë nëjë model që e shetë ku ta dju në Zvicër, Gjermani, një top brand, na të thonë thoi za kopiojmë që punojmë në ato përmasë që ti duhet. Kalim të pjesa e kualitetit. Kualiteti është pikën kulminante. Pikën kulminante, mu i me thonë që me diapani që punohet, që kjo është komplet materiali me diapani gjyrosën, komplet, është prodhimi Turqisë. Është komplet me diapani gjyrosën që është rezistent kundur avullit dhe ujit. Dohon, realisht, dollapin nuk thith uj. Nuk ka ndodhë dhe risot që na me pas një problem ma të voglin të mundshëm të një klient. Punoj me delikates, punoj me detajnë ma të voglin të mundshëm, fix. Do mund që klienti mu do sa mi knaqëm që na me përfitu prej ti edhe 2-3 ekipe tjera. Mandej pjesa pasqyrës, si pjesa dollapit edhe pasqyrës të ndryshushme. LED-i, ngjyra, dimensioni, ku ta diju në një detaj vogël që ati një klient e ka pa në ndrën matë mirë të mund shmet ati edhe do nëmi për cjellë të na. Veç me së përdo është me ble se pjesën na që ta ofrojmë është mirë ma mirë mund shmet që në teritorin e Kosovës pak kompani, pak e që me më thonë e kanë këtë mund që na e japin. U me përshke ka natyra, ha? Po, shijemi. Përshëndetim Ilona, që është mirë? Me ullën, gëna, që ka puna jote, që ka bënte? Unë jam arkitekta në firmën Prosan. Na mire me klienta dhe i ofrojmë klientave konsulta, do me thënë zgjedhjen e plokave, zgjedhjen e sanitarisë. Kur klienti vjen zyre, mi të regon dimensionet e banjës, edhe na vendosim me qëfar plaka për përdorin, qëfar sanitarien, në njërë që ajtë mundi sa ma komodë në banjën e vetë. Përveç asoj, komplet, dhe me thonë, pak a shumë një faldoj dizajni të vetë banjës por e dënaj. Po me ndimes profesionale, kuptohet. Përgjërështë. Leonid, me po me orgu në shtë, a dalë pa blejë diqka? Ke hi me qatë madhe, nuk hi me dalë pa blejë. Prime, puna jo të qarë, qaj është, me shi? Puna jam e gitarës të është pjesa ma bukër e dugojës, mardhonja me klientë, ose anë që më bënë ma i lumëtur, pi që vinë më gjese dhe që shkojmë promje në punë.
është puna që e bëj më me qejf dhe mundona që këtë kohën klientit më ofruat komoditetin e vet, që kësithin me pa një banjo, mundi diqysh me thonë që mu ka fiksu në kry, që kjo është hapsina ideale që unë du mi pasu shpiteme. Apo të pëlqen? Shumë pëlqen. Uri me e gëzofshit. Shumë.